Ebu Hurere, Allahu qofti kënachur prej ti, transmiton se profeti, pacha dhe mëshira e Zotit qofshin bë të, ka thënë. Kurani do të vi në ditën e gjykimit si një njeri me qehre të zbehur, si adhuruesi që falet natën, dhe i thot personit që e ka ledzuar, a më njeh mua, a më njeh mua, unë jam a i që të mbaja zgjuar natën dhe ti shteroja sytet u, sot, gjdo trektar shkon pas trektisë ti. Nërsa ti, me mua, i e mbi gjdo të rektar, ati njeri ju i jepet mbretëria në të djathën dhe përjetësia në të majten, e i vendoset në kokë kurora e madhështis. Prinderit e ti vishen me nga dy stoli më të vlefshme se dy njaja e të në të. Ata thonë, o zot, pre nga e kemi këtë, u thuhet për shka këtë mësimit të kuranit të fëmije suaj. Lezuesi të kuranit i thuhet në ditën e gjukimit. Lezo dhe ngrihu në grada, recitoje kuranin, ashtu si që recitoje në jetën e dynjas, sepse vend qëndrimi ytë, do të ngrihet në grada deri në ajetin e fundit që ti di.